Makina thuturonu në rrugën e Arbrit, shpëtojnë fatmirësisht të dy të rinjtë. Një aksidente që mund të kishte rezultuar fatal për dy të rinjtë që udhëtonin nga Tirana në drejtim të Klosit, është regjistruar mëngjesin e kësaj të mërkurë në fshatin Shkall. Automjeti që lëviste në rrugën e Arbrit doli nga rruga dhe përfundoi në Humner, por, për fatë mirë, të dy persona që ndodheshin brenda pësuan dëmtime dhe janë jashtë rrezikut për jetën. Ngjarja ka ndodhur në afërsi të tunelit numër 2 në fshatin Shkall të Xiprit. Policia ka mbërritur në vendin e ngjarjes dhe po heton shkaqet e vërteta të aksidentit. Në vendin ku ndodhi aksidenti mungojnë barrierat metalike anësore e po ashtu ka deformime asfalti, çka e tregojnë edhe ndërhyrjet e fundit që janë bërë në të. Në të gjithë rrugën e Arbrit, segmenti më problematik mbetet ai që kalon përmes njësisë administrative Xibër në bashkin Klos, pasi ka deformime të shumta, si ulje të trases, të cilat vënë në rrezik jetën e përdoruesve të kësaj rrugë.